Po t'i ndihmojsh nanës, kuj ka mas fështiri, ajo është një bonus për ty, është një e arrituna për ty. Unë e thamë gjithmonë jetën ti me ura, ra, vetëm 4-5 urata sa ku marë prej nanave, thëmë që jam e plotësume. Ti ja ofron nanës një gëzim të madhë edhe ja të regonë fëmijën e vetë. Tash e 5 dekada me radhë shërben në profesionin më të bekuar, si që quan edhe vetë. Razie Musa, një grua me shpirt humanisti, është ndër mamit më të njohura në Kosovë. Puna dhe përkushtimi, pa shembull, bën që ajo të jetë krah i shumë nënave dhe fëmijëve brenda dhe jashtë vendit. Puna ime si mami filloi në një health club. Aty punojsha me të posa lindur. Posa punova vetëm 3 ditë. Të katërtën ditë erdhe një Maja Fajnës, që është aktore e madhe dhe jogistja me madhe në Los Angeles. Ajo mur edhe thot të lutem, këtu po kujdesesh për 3 fëmijë, eja me punu me mu, se une e pruni fëmijën 2 javshe. Se une kom nevoj edhe kështu që vendosa me shku te Maja, te Maja Fajnës. Pas saj puna as një herë së ndalë, as një herë nuk kom shku në përmes agencionit, kom shku word and mouth, me preferenca të mikeve tyne. Kështu që jam hi një rreth, një rreth me një standart shumë të lartë. Kom punu me ftyra shumë publike, me artistë të mdhej, si për shembull me kam punu në Zvicër me Nipin dhe Mesin Trojan Murit, që kam qenë e lumturu me kur ka ardha, jëm taku, kam fotografimet e, kena folë për Kosovën, kështu që interesoj ke gjdo gja për neve. Aty kam punu për 2 fëmijët e tyne, kështu që Zvicra kanë qenë për mu një hapë tjetër, do me thanë me provu prej anglisë që ka do të thotë me shku tjetër kun. Kom shku më ndej në Los Angeles, kom punu me për fëmijët e Richard Bryan, aty kom punu që e ka bo filmin Tina Turner, a i ka qenë regjisor, edhe me to kom qenë shumë e lumtun. E ku e kom sfidu vetën, aty ku s'kom ditë. Për shembull, isha dalë një ditë në balkon Los Angeles, edhe po i tham, po thotaj Brian, për të lutem, ku dosh, se gjdo 24 orë, 4 orë i ka, është dash me dalë jashtë shtëpije, me qenë me, une me qenë vetëm. Kështu që taksin pritke dhe thot, ku do në me shku sot, dhe ashtë une du me shku sot, aty shkruj ke Hollywood, një kodër. Thash, du me thonë, taksistit më mqu atje ku po shkru në Hollywood. Tha Razia, atje nuk mund është me shku, në s'kom helikopter me të qutë ju atje. Tha shpëse, a nuk është afrë diko në shkot? Tha jo, Razia. Atje kom pa vetë që nuk jam kërkon me Los Angeles. Me shku një vend që nuk di, histori, për sosht qa që e madhe historia për ta, nuk isha po, ata jetojshin në një mënyrë shumë të pasur. E une e dyqysh, gjdo gja më duke ka 24 orë me i vëzhgu njerëzit qysh po komunikojnë, qka po bojnë, si po bojnë. Për profesion nuk isha në dertë, se e disha profesionin tim. Orë sfidu se qysh duhet me folë, qka duhet me folë, kur të lypët ty me folë, kur së të lypët ty me folë, ato grimasat nëse nuk të pëlqen dikush që s'duhet me u pa, të pëlqej gjithmonë duhet me qesh. Hera e parë në jetën time që e kom pa që në botën angleze duhet me qesh edhe kur s'qeshet. Dashuria për profesionin e mamis ka filluar në një mënyrë të veçantë për zonjën Razie.
Unë shkollën e mesme për mamia e kom kryen Mitrovicë, kështu që vinë nga Mitrovica, po jo me martume në Podujevë. Dëshira ime si fëmi ka qenë idoli im, kanë qenë kuklët. Do me thonë, aty pas në lindë me një dashni për fëmi. Kështu që kush ka ardhë vizitor të na, gjithmonë më kanë pru kukla edhe jo kanë mishnume me kukla. Tu e rritë, tu e pa, se fëmijët vegjël nuk ishim shtëpi, tu e ardhë hallat me fëmijët vegjël, aty e pash që jo veç me kukla, po edhe me fëmijët pak ma të rritur. Këshillat e zonës Razie janë një ndihmë e madhe për të gjitha nënat. Gjitha nanave të tjera edhe subjekteve politike që e udhëheqin Kosovës, i kisha thënë çdo nan me kalu në për këshillimore. Nëse një nan, sa do t'i dish profesionin që e kryn, apo je, që po e zam je mami, pa kalu në për këshillimore, nuk ki me pas, nuk je nan e sukseshme që do t'a mërsht posa lindun edhe do t'a trajtoj shmirë. Mamia të atë të regojnë, naturisht të regojnë qysh që ka me ba me të posalinu, po shumë shkurt. Në këshillimore, absolutisht je pregaditun për lindje, unë i kësha propozu edhe në këshillimore me shku edhe babat, që shkojnë në Angli, në këshillimore shkojnë babat edhe nanat. Aty flasim, si duhet më dhangji, si duhet me goksu fëmija, si pritet një shtazani e lumëtun, qa duhet me ba, kështu që edhe në shpesh jepi këshilla në këtë lami që nëse dy qifta, një qift nuk është i lumëtën me vetë vetën, mos prit një fëmi të lumëtën. Krahas punës së saj, ajo është shpërblyer edhe me titullin ambasadore nderi e misionit diplomatik të Amerikës për paqe në botë.